Mirëmbrëma të gjithëve, mirëserdhët në ekranin e Ado News, mirëserdhët në debatin e ditës. Në seancën e parë që opozita u kthye në kuvend, kryeministri Edi Rama u qellua me vezë. Ishte deputeti demokrat Endri Hasa që u afrua në foltore në parlamentit dhe qelloi kryeministrin dy herë, ndërsa punonjësit e gardës përpiqeshin ta ndalnin atë. Kur goditi kryeministrin, deputeti u dëgjua të thotë: "E ke nga studentët." Endri Hasa la të kuptohet se ky veprim ishte shprehja e reagimit të opozitës për protestën studentore që vazhdon tashmë prej dy javësh. Kryeministri e quajti seancën sot një konflikt rrugësh, ndërsa ish kreu i demokratëve, Sali Berisha, ironizoi duke thënë se vezët ishin marrë në Surel. Jashtë parlamentit, protesta e studentëve shkoi e qetë dhe të rinjve ju bashkuan edhe shumë qytetarë. Ndjekim filmimet e momentit kur kryeministri qëllohet me vezë, pa koment, dhe rikthehemi në studio për të prezentuar të ftuarit e ditës së sotme. Në studio me mua sonte është deputeti Lëvizje Socialiste për Integrim, zoti Luan Rama, dhe deputeti Partisë Socialiste, zoti Alket Hyseni. Mirë se erdhët në A2 debat. Unë do doja ta nisja me ju, zoti Hyseni. Rikthehet opozita në parlament, e prisnit një veprim të tillë? Prisni që diçka mund të ndodhte sot? Do ne prisim që 6 muaj opozita do të prodhonte një risi me ardhje në parlament, sepse ju krijua dhe shkaku apo preteksi për të mos djegur mandatet, por kuptuam që ju deshën 6 muaj që Berisha të mbashte lulin i cili poli dy vezë, vezët ja dhanë këti djalit deputetit edhe i thanë që shko dhe idhja atje, kaq lexojmë. Zoti Rama, ishit jetë para ditës sot me në seancë parlamentare? Po isha, sigurisht. Si e perceptuat gjithë skenën? Nuk dua të merrem me vezët, dhe aq më pak të merrem me çfarë ka lexuar kolegu në krahun tim të djathtë. Pasi është aftësia gjithsekush e secili të lexojë dhe të perceptojë atë që ka aftësi të perceptojë. Në aspektin thelbësor të çështjes, nuk është në një çudi e madhe, sepse kryeministri ka gati 3 javë që po goditet me pëllëmb. E pranoj, me shuplak, thënë qeverisë. Po shuplaka pëllëmb është. Po në fakt ju opozita kështë ngrushtim. Fjala më shqip është pëllëmb. Pra, dhe fakti që në gati 3 javë po goditet me shuplak, si që thaj, prej studentëve, do të thotë që këtu diçka nuk shkonë. Do të thotë që të paktën për diçka, kryeministri, qeveria është fajtor në raport me studentët. Ashtu si kundër është në thelb fajtore e gjithë klasa politike që ka qeverisur vendin në 28 vite për atë realitet që kanë studentët. Unë nuk përjashtoj askënd nga përgjegjësia e të gjitha partive që kanë qenë në qeverisje her pas here, her njëra, her tjetra. Situata ka nevojë për ta parë me realizëm, ka nevojë për ta parë me maturi, me qetësi, dhe për të gjetur atë çfarë duhet të bëjë gjithë secili, jo thjesht për të deklaruar dhe për të thënë që kanë ose jo të drejtë studentët, sepse të drejtën ata e kanë të tyre, e kanë me vete, nuk ka të drejtë askush tjetër t'ju thotë atyre keni apo jo të drejtë. Problemi është çfarë duhet bërë për ta zgjidhur situatën. Po pra ju thatë, dhe maturinë dhe qëtësi, dhe, potencionin dhe, parlament, dhe, kujtë dhe, dhe, momenti i sotëm, dita e sotme, fakti që do të diskutohet si një nga pikat e rendit ditës edhe shqyrtimi dekretit të presidentit Republikës që e ka këthyër. Ndërko ka filluar seancë parlamentare? Jo, fillon në 18. Po, po, duhet ka filluar. Fakti që do të shqyrtohet dekreti i presidentit që ka kthyer në kuvend ligjin për buxhetin e shtetit është një oportunitet, është një mundësi për të reflektuar dhe për të kontribuar të gjithë së bashku që pretendimet e drejta të studentëve, kërkesat e tyre të drejta të marrin zgjidhje në ligj. Sepse nëse nuk zgjidhen në ligj, ju siguroj
që çfarë do lloj vendimi të marrë qeveria, çfarë do lloj VKM-je të miratoj kryeministri, asgjë nuk ka për të ndryshuar, problemi do të jetë prapë aty, dhe situata do të jetë prapë përball nesh, të cilin duhet ta shohim jo duke lexuar pjesën e dukshme të icebergut, por duke u përpjekur ta shohim të gjithë problemin nga rrënjët deri në maj. Çfarë dua të them? Dua të them këtë që protesta në rrugë është pjesa e dukshme e icebergut. Thelbi është që ka tre javë që në universitetet shqiptare nuk zhvillohet mësim. Pra, kemi protest në rrugë, të asaj pjese që është në protest, kemi dhe grev të gjithë studentve që nuk shkojnë në auditore. Pra, duke u marrë vetëm me protestën, përpiqemi ta minimizojmë apo ta zvoglojmë problemin, i cili në thelb është e gjithë greva, e gjithë bojkoti, e gjithë mos pjesëmarrja e studentëve dhe pedagogëve në mësim. Dhe kjo duhet zgjidhur. Si? Duhet zgjidhur duke reflektuar në ligj, dhe mundësia është sonte me diskutimin e ndryshimit e kthimit të dekretit për projekt buxhetit, për të reflektuar dhe ka mundësi që të gjejmë dakordësi midis palëve, ka mundësi të reflektojmë një ndjenjë përgjegjësie dhe serioziteti, duke kërkuar ndjesë të gjithë përballë studentëve, jo me fjalë, por me veprimin konkret të ndryshimeve reale edhe në projekt buxhet, sepse nuk është ndonjë dramë e madhe të ndërhyet, se nuk është tabu. Ktu është prekur kushtetuta brenda natës për interesa tërësisht politike dhe klienteliste të kryetarëve të partisë. Është rënuar struktura e ndërtimit të gjithë arkitekturës së shtetit. Dhe jo, nuk është ndonjë dramë, pra nuk është herezi të ndërhyet në buxhet, të shikohen hapësira, sepse ka hapësira për të rialokuar fonde nga njëri zë në një zë tjetër, nuk është ndonjë dramë. Siç nuk është ndonjë dramë e madhe, për shembull, do të bënte një gest krejt fistik parlamenti sot, që të merrte një vendim, për shembull, që 40 milion euro të adresuara për UNAZ-ën e re apo të madhe tek Astiri, të merren siç janë dhe t'i kalojnë buxhetit të Ministrisë së Arsimit për universitetet. Shqiptarët do të lëvizin në atë rrugë siç kanë lëvizur dhe sot, nuk është emergjente ajo rrugë. Natyrisht është shumë mirë të ndërtohet dhe të pasurohet për trafikun në Tiranë, është emergjencë, megjithatë unë dua të shkoj në parlament. Përballë trafikut në Tiranë është më emergjent trafiku në qytetin Studentit, trafiku i infrastrukturës. Mora një rast, se nuk është të thënë që domosdo kjo, pra duhet të ketë vullnet dhe konkretizim të këtij vullneti me veprim konkret. Dhe ata zgjidhin problemin, është shumë e thjeshtë. Do të shkojnë në parlament, aty na pret gazetare jonë Elona Gjylmi. Elona, përshëndetje. Përshëndetje. Ka qenë një ditë intensive sot në Kuvend, kryeministri Rama është shëlluar me vezë nga deputeti Endri Hasa, ndërkohë që seanca pritet të nisë për pak momente. A pritet të ketë sërish tensioneve gjatë pjesës së dytë të seancës? Kjo mbetet për të parë, por si do qoftë, përjashtimet ose kërkesat për përjashtime nga të dyja palët nuk kanë ndihmuar në qetësimin e situatës. Kujtojmë se nga demokratët kërkohet të përjashtojnë të paktën 3 deputetë, ndërsa nga Partia Socialiste kërkohet të përjashtohet pikërisht kryeministri Edi Rama, një luftë që do të shihet në orët në vazhdim se si do të përfundojë. Megjithatë, duket se demokratët dhe Lëvizja Socialiste për Integrim erdhën pas 6 muajsh në kuvent, një pjesë e mirë e deputetëve, për të shprehur të gjithë mlefin dhe për të artikuluar të gjithë akuzat që kishin artikuluar nga foltoret e selive respektive. Si që pam të gjithë pati goditje me vezë, ka qenë një formë proteste kjo e nxjerrë në pa nga studentët, të cilët fillimisht goditën Ministrinë e Arsimit dhe më pas dhe kryeministrinë. Pra është e njëjta formë proteste që deri këto ditë është përdorur nga studentët. Megjithatë, pas incidentit dhe ndërprerjes për 4 herë të seancës plenare, kryeministri u largua dhe pati një takim me studentët e arkitekturës, ndërsa demokratët mbledhen në grupit të tyre parlamentar. Faleminderit Elona Gjylmi, do të kemi informacion të bollshëm edhe në edicionet e radhës në ekranin e Adu News, më saktësisht në edicionin orës 19 për atë që do të ndodhë në seancën plenare në vazhdim. Faleminderit për atë. Një sqarim për atë çfarë tha gazetaria nga terreni, sepse ndoshta për shkak të mungesës së përvojës, ajo bëri një spekulim
Unë nuk jam në parlament për të shprehur asnjë mlef. Absolutisht. Nuk kam mlef. Unë jam njëri nga përfaqësuesit e opozitës dhe kolegët e mi të Lëvizjes Socialiste për Integrim nuk janë në parlament për të shprehur asnjë mlef, se nuk kanë mlef me askënd. Ne jemi aty siç ishim edhe një javë më parë, ne vajtëm edhe një javë më parë, jemi aty për të diskutuar në lidhje me dekretin që ka kthyer presidenti i Republikës dhe të përpiqemi që të mund të gjejmë dakordsi të gjithë së bashku për t'ju dhënë zgjidhje ligjore pretendimeve, kërkesave dhe situatës problematike që kanë studentët në të gjitha universitetet e vendit. Në momentin e incidentit unë bash që shumica e deputetëve socialistë u ngritën në këmbë, pati në vazhdim tension, ato që nuk panë dot mediat. Më lejo, ju e bëni një pyetje që ju adresuat momentit të ardhes së opozitës. Kolegu Rama e zgjeroi debatin duke u përpjekur të justifikoj ardhjen në parlament me aksionin studentor. Le t'i ndajmë gjërat dhe janë të ndara qartë jo për nesh. As për zotit Rama, pavarësisht dëshirës së pafundme të partisë zotit Rama dhe pjesës tjetër të opozitës për t'u inflirtuar në lëvizjen studentore. Fatmirësisht dhe fatkeqësisht për ta, studentët ishin ai të sqyer sa jo vetëm të mos i pranojnë, po t'u japin atë grushtin e fuqishëm dhe t'u thonë që nuk mund të jeni ju aktorët me të cilin bisedohet. Dhe thanë që i vetmi aktor me të cilin ka shpresë është kryeministri Edi Rama dhe kjo mashtrancë. Më lejo ta marroj unë ndërpreva. Unë ndërpreva të lash për shumë arsye. Studentët e thanë dhe e kanë thënë vazhdimisht përfaqësuesit e tyre që nuk duam larg opozita nga kjo, ne kërkojmë vetëm kryeministrin Edi Rama. Që t'jemi realist, e vetëm e shpresë se studentëve është kryeministri Edi Rama. Pjesa tjetër e pyetjes, ju adresuat pyetjen për opozitën, po jo pa qëllim kolegu i iku asaj pyetje, sepse unë e besoj që janë gjendën në pozitë shumë të ngushtë, kur kolegët e ti të opozitës rikthehen mas 6 muajsh dhe e banalizojnë atë institucion të shenjtë që është parlamenti, në cilin pa tjetër që zgjidhen shumë probleme, pa tjetër që do diskutohen shumë probleme dhe një nga ato probleme për të diskutuar ndoshta jo në këtë seancë, por në seancë atyra është edhe çështja e studentëve. Por ata e banalizojnë në mënyrë të tillë që ikin me çizme dhe vinë me vezë. Kjo është opozita. Dhe studentët e kanë parë që nuk mund të rendin as më mlefin në rastin e çizmës. Absolutisht. Ndërkohë, të mos nuk është çështja e objektit, është çështja e banalitetit të aktit, është çështja e banalitetit të aktit. Pra mund të hedhë çfarëdo, sepse ne jemi vend demokratik. Ne nuk jemi diktaturë që ti hedh një vezë dhe shkon në burg. Çështja është që të kuptojmë që vetëm dialogu është mënyra e vetme për të realizuar ato që nuk janë realizuar në 30 vjet. Dhe studentët e dinë, pavarësisht se kanë pak knejsi, edhe ndaj tërësisë klasës politike, por dinë të bëjnë dallimin me të cilët mund të bisedohet dhe me të cilët mund të arrihet një rezultat. Po të ishte studentët kanë qenë shumë keq. Që nuk është çështje shifrash. Ato 40 milion euro, thot zoti Rama. Ne u kemi dhënë çdo vit 30 milion euro më tepër. 50 ishte 50 milion euro buxheti i kohës së opozitës sotme që ishte në pushtet. Qeveria socialiste e ka quan 81 milion dollar, pra rreth 30 milion më tepër, 40% më tepër, por nuk është çështje shifrash. Prandaj është më i thellë problemi. Ne mund t'japim lek pafund. Çështja është kush i menaxhon vetë universitetet. Dhe rezultati i cili është? Rezultati është që nuk ka kërkim shkencor. Rezultati është që nuk ka nivel konkurues për të diplomuarit. Rezultati është që nuk ndihet i vlerësuar ai që studion dhe ai që nuk studion. Rezultati është që studentët përpiqen të largohen nga vendi, ata që janë të mirë dhe të kapin tregun aty ku vlerësohen, dhe ne këtë duam të zgjidhim. Dhe kjo nuk zgjidhet fare me vezë jo njërë. Me këto opozitën e vezëve të gjelave dhe të pulave nuk zgjidhet, kjo zgjidhet vetëm me një strategji të mirëfillt. Përse bëhet dallimi nga studentët mes kryeministrit Edi Rama dhe kësaj palopolitike të vezëve dhe të çizmeve? Bëhet dallimi sepse kryeministri Rama ka nisur reformën. Mund mos kemi qenë ashtu siç duhet dhe patjetër mbajmë përgjegjësinë, e mban kryeministri i parë dhe të gjithë ne, deri te deputeti më i fundit, po dhe deri tek drejtori më i fundit me status politik që nuk ka bërë reformën me ritmin e durë, me atë ritëm që kërkojnë studentët. Ne besuam që mund të bëjmë një ligj modern,
duke i dhënë autonomi totale universiteteve, duke e nxjerrë nga ndikimi politik me synimin që kështu do të ishte më mirë që të grihej niveli i arsimit lartë. Ne ndaluam dhe nxorëm nga treku 40 kioska të opozitës sotme. I nxorëm ato që prodhonin diploma pa limite, diploma brenda pa qenë në auditor, diploma pa qenë fare në territorin e Republikës Shqipërisë. A ishte mjaftueshme? Nuk ishte mjaftueshme. Ne u përpoqëm jo thjesht me ligjin, u përpoqëm t'ia lëm akademikëve reformën. Ndoshta ishte e parakoshme. Do ta rishikojmë, po për këtë kërkojmë partnerë dhe partnerët, meqense opozite nuk e kemi, do ta bëjmë me studentët dhe me pedagogët bashkë. Do gjejmë zgjidhjen më të mirë të mundshme dhe nuk është çështje studentëve kjo. Ju e shikoni që shumica dërmuese studentëve janë ulur për dialog. Mënyra e dialogut është për shkak të mosh. Shumica dërmuese studentëve është për dialog, absolutisht. Një pjesë, po shumica dërmuese. Është një pjesë e vogël që kanë kartat e partive të opozitës, leti mbajnë, është e drejta tyre, por ne do punojmë edhe për ata dhe për shumicën, edhe ata që janë socialistë dhe ata që janë të paangazhuar fare. Ka ardhur momenti historik për të ulur, ndoshta të gjithë aktorët, dhe këtu gjë rastin të ftojë dhe opozitën, që të ulemi me qetësi dhe dashuri sipas postulatit të pretenduar të tyre dikur, bashkë me studentët, bashkë me pedagogët, kërkon një reformë thelbësore. Unë vi nga auditorët, para se të bëhem deputet kam qenë pedagog dhe dekan, e di se si është problemi, e di se ku çalon situata, e di se ku mund të, edhe si mund të kurohet plaga. Ashtu si unë jam plot të tjerë. Ka dhe nga radhë e opozitës, njërës që janë pedagog, kanë qenë pedagog, kanë qenë drejtues institucionesh, janë pjesë e përgjegjësisë dhe ata, por mund të keni ide të mira për gjithë zgjidhjen. Dhe me studentët bashkë që janë vuajtësit e kësaj skeme, ne jemi gati gjetjes së zgjidhjes. Paketa është gati. Paketa kërkon aktorin e dytë për të bërë akordi dhe kërkon patjetër një aktor të dytë sepse na duhet forca e rinisë për të bërë një reformë e cila i tejkalon vullnetet politike. Kërkon vullnet shoqëror. Jeni në kësaj paketës së kryeministrit e keni parë si u duket? E para më lejo të theksoj që pas gjithë ekspozes që bëri Alketi nuk më mbetet për të thënë më asnjë gjë. Përveç se të kuptoj që situata që ka vërtet optimiste. Dhe kampin majorancës. Jo, po flasim për studentët. Me qënë se shumica e tyre që kanë në dialog me kryeministrin, me qënë se shumica e tyre që kanë të kënaqur me realitetin e krijuar, dhe me qënë se shumica e tyre nuk kanë asnjë problem, asnjë pretendim, dhe asnjë refuzim ndaj majorancës, ndaj kryeministrit. Ndërkohë që kryeministri është në dialog me studentët. Ndërkohë që juve kërkoni në furiqe dhe pulave për vez, kryeministri para qëtë platformën. A pra kjo është, po jo të lutem, me gjithë respekti reciprok. Unë nuk ju ndërpreva ku folët. Ato që po citoni, pra ne. Mima, respekti reciprok është tjetër gjithë dhe unë po them, pas asaj që thatë ju, nuk më mbetet të them mas gjithë tjetër, vetëm të presë i lumtur që nesër studentët të kthehen auditore dhe të vazhdojnë mësimin të lumtur, pasi gjithë shka qënë ka e realizuar, gjithë shka qënë ka, si që tha, këtu e sajuar nga ca student me tesra partijet të opozitës e ku dionë se qëfar. Natyrisht, kjo është qasja, filozofia, mënyra se si e vlerësojnë kolegët e majorancës, të gjithën këtë, dhe Zotë në ruaj që ne i pas kemi rënë në qafë kotë, sepse këta gjithë shka e pas kanë bërë më së miri, dhe tani të shohim vezën që do bëjnë këta, me qënë se gjithë shka qënë ka realizuar më së miri. E para, e dyta... Ne nuk shumë për vezën, shumë për dialog, për bisedime, dhe të ftoj dhe të Luan, si njohës edhe i Asef Fushë, të bashkohësh, jo thjesht me kryeministrin, po letë bashkohesh me studentët që duan të dëgjojnë dhe japin ide. Ju thatë... Si një ide tuaj. Alket. Bashkohi me ide dhe studentëve, po ju apranuan ata, po s'ju apranuan, ju apranuim ne ide, se ne mendojmë që pavarësisht se jeni pakicë, jeni pjesë e shoqërisë, pra, popa. Ju po flasë politikisht. Do me thë, ja u thashe edhe për para se sa... Po si mundon të duan, si zgjidhen gjërat? Atë zgjidhen duke ullur dhe duke diskutuar. Alket, ju a thash dhe... Plagen si që është për dashëruar, apo të i bëjnë... Si do vazhdoj aksioni opozitar?
Ska. Si do vazhdoj? Ju a thash, nuk ka. Juli ju a thash para se sa të fillonte emisioni. Nuk do të doja të kisha Alketin në krah. Dhe po ta dija që është Alketi nuk do kisha ardhur në emision. Sepse qasja ime, qëndrimi im është krejt i ndryshëm, jo thjesht me Alketin, por me shumicën e politikbërësve në vend. Dhe këtu kam parasysh edhe opozitën, jo vetëm majorancën. Unë qëndrimin tim e kam shprehur kur kam folur për ligjin për arsimin e lartë. Sepse i kam bërë një kritik të argumentuar, të bazuar, pasi jam konsultuar me grupe studentësh dhe pedagogësh. E cili duhet dhe e keqa fillon aty. Dhe përgjegjësia ime e LSI-s është që e ka bashkuar votën me majorancën e asaj kohe, me Partinë Socialiste, vetëm për oportunitet për ta votuar atë ligj. Dhe kemi votuar ligjin pasi kryeministri dhe ministria e arsimit ne janë lutur që të mos krijonim diskordancë ose mos marrëveshje brenda majorancës, duke na thënë që do të krijohet një grup i përbashkët me deputet dhe përfaqësues të qeverisë dhe të studentëve për të monitoruar zbatimin e ligjit dhe plotësimin e kuadrit ligjor me vendimet e Këshillit të Ministrave dhe me aktet e tjera në ligjore që janë urdhëresa dhe udhëzime. Dhe kjo nuk u bë asnjë ditë të këtyre tre viteve që kanë kaluar. Pra, ne nuk kemi treguar serioz në atë çfarë ju kemi premtuar studentëve, qoftë edhe me ligjin për arsimin e lartë. Ne nuk kemi treguar serioz, dhe këtu kur them ne bashkë, si ishim bashkë në qeverisje, kur në programin e qeverisë në 2013-ën premtuam që do të plotësojmë gjatë 4 viteve të qeverisjes kuotën e 5% të GDP-s si financim për arsimin. Dhe madje këtë gjë, pasi e vendosëm në programin e qeverisë të votuar në shtator 2013, e vum edhe në strategjinë afatmesme të zhvillimit të arsimit që është miratuar në 2014, strategjia 5-vjeçare, kur themi 2014-2019 me target që në vitin 2019 do të mund të mbrim që 5% e GDP-s të dedikohet arsimit e ndar kjo në 3% për arsimin para universitar dhe 2% për arsimin universitar. Luan, është rritur apo është ulur? Një minut, është rritur. Kontributi i shtetit në buxhetin arsimit. Por është rritur. Po është rritur. Nga 1.8 në 2.3. Jo, më jo, por një minut më alket, është tjetër gjë. Është rritur nga 1.8 apo 1.9 në 2.3%. Po 40% Luan. Nuk jemi akoma pas 5 vitesh, as tek 50% i premtimit që kemi bërë. Natyrisht unë e kuptoj që ka dhe premtime në kuadër të entuziazmit elektoral etj etj, dhe por çfarë do të duhej bër? Do të duhet të dakord, ne nuk e bëm dot 5% e ka arsye objektive. Dhe unë i pranoj logjikën e arsyeve objektive që me kushtet që ka Shqipëria, ai premtim apo ajo ambicie ishte te limiteve tona, por nuk mbritëm dot 5%, po ama kemi shkuar 3.8, 3.7, 3.9, 4.1. Pra tishim diku pranë këtij tavani që vendosëm të gjithë bashkë. Po jo nuk kemi akoma as tek gjysma e këtij premtimi. Atëherë dakord. Nëse ne e shohim që këtë gjë nuk e kemi bërë, çfarë dreqin na pengon të themi po, mor nuk e bëm këtë gjë. Mos ndoshta ka qenë një premtim i gabuar. Jo, nuk e bëm, jo, më nuk ka qenë i gabuar se ka qenë i kalkuluar. Nuk ishte por nuk është punuar. Por të bërë ishte synim, pra synimi jo, politik. Në strategji nuk ka synime, ka detyra, plan mas, plan veprimi. Do të thotë, çfarë dreqin na pengon t'ju themi të dashur studentë, pedagog dhe ju prindër familjar të tyre? Premtuam 5% të GDP-s, nuk e bëm dot, dhe kjo është përgjegjësia jonë. Po, më po, ja por me që nuk e bëm dot 5, hajtë të ulim dhe gjej mundësin. Mund të aja përgjegjën që të flasim edhe më nga kohën. Pra, duat të them, duat të them. 2 minuta publicitet, duat të shkojnë në të them. Pra, duke mos qënë realiste dhe ndaj përgjegjësive tona, bëhemi të pabesushëm, sa e ta marim dhe akorte, pas ka të gjithë fajn opozita e sotme. E zgjidh kjo problemin, e knaq kjo majorancën duke thënë që e ka fajin PD-ja dhe LSI-ja, nëse është kështu. Dhe e zgjidh problemin, hajtë po e marim tër barën e por, dhe 5 vjet pas i jenë pushtet të kërkosh fajtorin të koha para 5 viteve është pa përgjegjshmëri. Shkojmë në publicitet 2 minuta dhe këthemi, pastaj me deputetin Hysenin.
Jemi kthyer me debatin në studio, është fjala për ju zoti. Faleminderit. Për sa vjen 5%. Duke kërkuar dhe mirëkuptimin e mikut tim Rama që ta ndajmë kohën në mënyrë të barabartë dhe unë nuk dua që ti ndërhyj në. Jo, tani do të ta lë të tërë kohën. Unë bie dakord. Meqenëse që edhe pedagog dhe dekan jam i bindur që e kupton shumë drejt atë. Unë bie dakord me Luanin që ne nuk arritëm të nderuar studentët, po i drejtojmë atyre ta çonin 5% buxhetin e shtetit. Sepse na u desh të dashur student që të paguem 700.000 euro të fshehura si detyrime ndaj të tretëve nga qeverisja e kaluar. Nuk arritëm ta çojmë 5% buxhetin e shtetit nderuar, sepse ky vend ishte në gremin. Ekonominë e gjetëm me 0.8% statistikisht rritjen ekonomike. Sot e kemi çuar 4.2, do ta çojmë 4.5 dhe kjo na bën optimist se do të arrim patjetër atë premtim që u kemi dhënë. Nuk arritëm sepse rrugët i gjetëm rrugëve. Këta që mbureshin me 10.000 kilometra ndërkohë që Shqipëria ka 3.000 kilometra, më lejo, do tani është bërë 3.000 kanë inventar, këta kishin bërë 10.000 të gjitha rrugëve, u detyruam t'i paguajmë dhe t'i mbarojmë ne nga e para. Nuk arritëm sepse spitalet tona, spitalet ku vënë prindrit tuaj dhe ku shkonin ju të nderuar student, më lejo, lutem. Ishin në gjendje mirane dhe ne po i rivestojmë nga e para. Po ashtu dhe me shkollat, po ashtu dhe me auditorët tuaj, ju i keni parë ndryshimin. Nuk arritëm sepse na u desh ta fillojmë çdo gjë nga e para, të bëjmë reformën energjetik, të pa bëra në 40 vjet, jo në 30, po në 40 vjet, të lëna që në vitet 80. Këto të nderuar student na bën që atë që nuk e kishim premtim, e kishim synim. E ka thënë kryeministri kudo në çdo takim. Patjetër, por do ta bëjmë patjetër sepse jemi në rrugë të mbarë. Tani atë që duam nuk është të bëj politik. Ajo që duam është të ulem me studentët, të diskutojmë për paketën. Dhe unë do të t'juftoj atë të diskutojmë për paketën dhe kam kënaqësinë që me Luanin mund të diskutoj për paketën. Mund të mos jenë të tëra perfekte, po hajtë të diskutojmë. Ata kanë 8 kërkesa. Ne 8 kërkesa do të plotësohen, po përveç tyre, mendojmë që ka dhe 18 probleme tjera që dhe po t'i bëjmë 8 kërkesat, vitin tjetër do të vim përsëri studentët në protest. Sepse nuk është ajo zgjidhja e plagës madhe. Zgjidhja është reformë totale e thellë që bëhet vetëm me mbështetjen e gjithë studentëve dhe të asaj pjesë të pedagogëve që kanë dëshirë për të bërë pjesë e kësaj zgjidhje të re. Dhe le të marrim kërkesat. Tarifat janë zgjidhur. Janë të zgjidhura ndër student. Jo vetëm që janë të i kaluar. 100% studentët e mirë, të i kaluar kërkesat e tyre në favor të tyre. Studentët me 9 deri në 10, 100% i hiqet tarifa dhe do t'u jepet bursë 100.000 lekë të reja. Studentët mesatar do të kenë reduktim 75% tarifës, jo 50 sa kanë kërkuar ata. Studentët nga familjet vulnerabël që marrin ndihmë ekonomike, pa tarifë zero do të hiqet 100% e tarifës, pra dhe do të marrin dhe 100.000 lekë të reja bursë. Ndërkohë studentët Gelsa, me ta ne distancohemi, ja kemi lënë opozitës. Ajo le t'i përfaqësoj, jo se si duam. Ne i duam, po duam t'i stimulojmë që të justifikojnë sakrificën e familjeve të tyre, po dhe sakrificën e shoqërisë të shtetit. Sepse, Juli, çdo lekë që hidhet, nuk është lekë që gjendet në rrugë. Janë taksat që paguan Luani, paguan ti, paguaj unë, paguajnë prindrit e atyre fëmijëve, dhe me ato lekë ne nuk mund të mbajmë katranjosët. Kjo ishte sa për tarifën. Në fakt, mund të kalojmë, mund të kalojmë. Mos kthehemi te katranjosët prapë se. Jo, mos ka, nuk ka katranjosa, jo ka sa të duash katranjos, ata se mohojnë. Ati ka dhe student të mirë. Pesa njos në qytet. Ka dhe student të mirë, ka dhe mesatar patjetër kanë dalë ka atje nga gjithë që kanë dalë në revolt. Jo thjesht, ndaj një situatë, kanë dalë ata, kanë dalë sepse janë është mahisur kaq shumë plaga. Sa shpërtheu dhe mirë bëri sepse edhe ne na shkundi, sepse po mendonim që ishim në rrugën e asaj reforme dhe bashkojmë me Luanin që ligjin e bëm bashk, po ligjin e kam brojtur më shumë për fajsu si tuaj, po mos të hymë kësaj Luan, se nuk është kjo tavolina. A ka qenë perfekt, ka qenë më i avancuar se mentaliteti i kësaj shoqërie dhe se kushtet e nivelit akademik të kësaj shoqërie. Do të rishikojmë, po pa tjetër të rishikojmë, po nuk është shikojt bërna natës. Ne nuk mund të bëjmë gafa më të mëdha se ato që janë bërë në 30 vjetë. Ajo do kalkulohet, do shikojnë disa aspekte, janë disa kërkesa studente që lidhen me ligjin, do t'i bëjmë së bashku, mund të tejkalohen ato kërkesa studente në ligj, mund të bëjmë gjëra shumë të mira. Prandaj, këtu çështja është gjëra zgjidhen duke i thënë studentëve mos dialogoni, po si më me këtë zgjidhin. Mos dialogoni ju se ky u gënjen, po patjetër kanë bërë thirrje të hapur. Dia që ne kemi kaq fuqi në fakt. Ne i kemi demonstruar. Është akuzuar shumë në fakt. Ju sa për të prishur kur keni, për të rregulluar nuk keni. Ne kemi publikuar me foto.
me foto studentët e infiltruar nga opozita, të cilët janë në forume dhe dalin atje si të pavarur dhe thonë, jo dialog, jo me kryeministin, po me këtë po dialog. Vetëm kryeministi Edi Rama mund t'jap zgjidhje, s'ka më shpresë tek asnjë nga kush do japi. Tek lojra dhe makinacionet që bëjnë përfaqësuesit tuaja e tuaj edhe në ato nivele ku duhet jenë të pavarur. Me metoda daci baush dhe kthime ligjesh nuk përbën për ne asnjë rëndësi. Ne kemi aleatin e vetëm, ne kemi thonë. Ne reformat po i bëjmë njerëzit dhe këtë reformë do bëjmë studentët. Ju qeverisni me popullin, popullin është ngritur në protestë. Ju mos ish populli atë është ngritur një pjesë, një kategori dhe shumë mirë është në favor, është ngritur në mbështetjen tonë. Është ngritur në mbështetjen tonë. Ore, çaj quni protestë. Protesta është një mënyrë reagimi edhe për t'i përshpejtuar. Për t'i përshpejtuar, jo, është ndaj një fenomeni. Ndaj një fenomeni që nuk është i kësaj. Ore, ne kemi shkaktuar nga qeverisja. Përkundrazi, ata e bëjnë dallimin qartë. Ata thonë që po ka patur, por nuk janë justifikuar. Po është rritur buxheti, po do të rritur më tepër. Kërkojmë tarifat, kërkojmë nivel të pedagogëve. Kërkojmë që të ketë një sistem kontrolli për titujt akademik. Pra gjëra që ne i kemi ngritur vetë, sot është momenti që të bashkohemi me ta. Dhe t'i zgjidhim edhe më shpejt. Kur ke më shumë aleat dhe reformat bëhen më të shpejta, kur jemi bashk mund të bëjmë punë që nuk e imagjinon dot për t'i bërë vetë dhe veç e veç. Prandaj ne ftojmë dhe opozitën, se thash sa do është pasuri kombëtare. Propozimet e Lëvizjes Socialiste për Integrim, a janë pjesë e kësaj paketë? S'ka si propozim, shiko, kjo është lojë politike, s'ka cilat amendime. Amendimet nuk mund të vinë aty, amendimet kanë një procedurë ligjore. Luani nuk bëhet palë kësaj se prandaj nuk i hyn kësaj se e di shumë mirë që të paraqitesh amendime, ka një procedurë strikte sipas rregullores të kuvendit. Për të mbrojtur ato? Po flet Alketi, po flasim për frekuencë. Dure parlamentare, vjet pas diskutimeve shkencore, diskutohet në komisione parlamentare, diskutohet me ata që do ta ekzekutoj nesër dhe do ta pësoj nesër, e ekzekutojnë pedagogët dhe janë studentët që do ta ndjejnë. Pa ta nuk ka më, nuk mund të marrësh ti një flamur disa javë. Do kemi rezultat të dy seancat, kjo sot mja dhe ajo nesër mja, për kërkesat e studentëve, si e parashikoni, atë që do të ndodhin parlament. Po më pyet mua po Alketin? Juve. Se me që po fliste Alketi, po më pëlqente dhe kjo lloj entuziazmi dhe kjo lloj emfaze dhe shumë interesant dhe fakt për të kuptuar që ta nuk kanë marrë vesh asgjë se që kanë ndodhur në këto 20 ditë protestave. Kjo në fakt është problemi dhe drama me madhe që ka kjo vënd. Se këta e këquajnë protestën protest kundër opozitës. Pra nda i ke parti studentët mblidhen për para godinave të PD-së dhe të LSI-së. Që këtu kuptojnë çfarë nonsensi logjik ka në të gjithë, në leximin e gjithë kësaj që po ndodh. Duket një lloj revolte kundër kastës politike. Është kundër detajshmendit. Kundër të gjithëve. Në mentalitet. Po këtë thash në fillim të bisedës, që e gjithë klasa politike e këtij vendi nga 91-shi deri sot është përgjegjëse përballë studentëve. Është fajtore përballë studentëve. Në borx. Është, kur them fajtore është më shumë se borx. Dhe kjo kërkon reflektimin e të gjithëve. Jo të drejtosh gishtin, e kanë me ju dhe se kanë me ne. Po pse nuk reflektuat më parë? Qëlluan këta me pëllëmp, qëlluan këta me pëllëmp dhe ata të tjerët me grusht. Dhe gjitha kjo pastaj pjesë e një retorike falso, që e ka katandisur kryeministrin dhe mbien kejsa, është dhe kryeministri. Është kryeministri vendit tim. E ka katandisur në një lojë loshëtitës nga një obor shkolle në një obor tjetër, nga një fakultet në tjetërin, ku i mbledh njerëzit me zorë. Në që ose që unë lojë ose shflet me studentët, një minutë, por cilët student, cilët student? Kush do, cilët student, moj, do, ata janë të gjithë, më gjithë një emër gjithë se student, cilët student, një moti që ke gjithë atë strukturë që s'le kazan pa quar atje, gjithë një emër që nuk është student në ato të kine, janë student që u dhëm dhe nuk duan të përdoren, dhe janë gati për të dialoguar, për zgjidhje e tyre, po si t'ja bëjmë Luan? Luan, mund t'a pyes kolegun, si me ndonë ti se do zgjidhen pa ullur me ta, pa i marrë një nga një gjërat dhe pa u thonjë që janë dhe këto të tjere. Janë dhe këto të tjere. Nuk ka asnjë të keqe dialogu. Por, qëfar do të thot dialog? Një minut, një minut. Mund të negociosh dialog me dikë që do të marrësh frym apo jo? Mund të negociosh me dikë, hajtë të negociojmë do të jetosh apo jo?
Jo më zonj, dialogohet dhe negociohet, do jetosh në Tiranë, apo në Durrës, apo në Shkodrë, apo në Elbasan. Por që të jetosh, une kam për detyrë të të krijoj kushtet si shtetë, që ti të jetosh. Dhe që një student të jetoj ka nevoj për një optimum kushtesh. Këta po kërkojnë minimumin. Çdo të thotë të dialogosh. Në cilin rast, më thoni një rast të vetëm, që kryeministri ka dialoguar me një grup interesi. Me minatorët, me naftëtarët, me aktorët e teatrit, me studentët. Më thoni një rast që kryeministri të ketë dialoguar dhe të jetë zgjidhur problemi. Nuk ka asnjë. Ai është precedenti, ai është shëmbëtyra e njeriu që dialogun e kthen në monolog dhe nuk zgjidh asgjë, nuk zgjidh asgjë. Bëhet një pyetje, më lejoni t'i japim përgjigje. Nuk zgjidh asgjë. I ke parë studentët? E ke e pa dia të kronikën e Florës? Të flasim me veten. Kronikë e peshkon një student me inteligjencën e vet, e mban telefonin në dorë dhe kryeministri po ti thot ku e bleve telefonin. I pat sot me arkitekturën tani? Po çe ti, po ju pse bëni hy, po pse më ky është kryeministri? Që hynë në polemik, mes, pse qeshti, pse fleti, a i është kryeministri që është votuar jo, kryeministri, si asë kryeministri tjetër dhe ju prandaj u vjen keq. Kryeministri shkon me një program. Sepse a i është i thjesht dhe i drejt për drejt. A i nuk është as i kamufluar si që i keni ju kandidatët e mundshëm, nuk është as i djallëzuar, a i është i drejt për drejt. A i më leo të rritë gjami përgjigje se bërë pyetje. Bërë një pyetje me kë ka dialoguar kryeministri. Dhe unë po ta them ty, kryeministri dialogon çdo ditë, ka ngritur një platformë, një platformë ku kanë gjetur zgjidhje 10,000 qytetarë. Pa ore më dëgjo. Kryeministri çdo ditë në çdo cep dhe takon të gjitha shtresat e shoqërisë. Kryeministri nuk është që të merret me fjalë, është aty me vepra çdo ditë. I dhëm çdo gjë që dëgjon, edhe i dhëm dhe fakti që shpesh është i pafuqishëm për të zgjidhur. Unë jam panoram sikur ju nuk e dini që kushtet e studentëve ishin të tilla. Po jo nuk e dini. Sikur jeni pak të surprizuar. Po si thot kryeministri, e bën VKM-n thot dhe nuk e dinin që ishte kështu. Ishte kërkesë e universiteteve. Ore po shumë mirë. Ore kërkesa universiteteve mund të jetë çfarë do të vendimi i këshillit ministrave që të plotësojmë kërkesën. Po mi VKM-n e kanë bërë symbyllur asgjë. Po gabim do merret përgjegjësi për kaca. Po si ka mundsi ta thot kryeministri nuk e dini. Shkon në ne kemi moralin të bëjmë dhe përgjegjësi se pa do të kur. Nuk e dinim këtë gjë. Ne kemi moralin. Sjo nuk e dinin që studentët jetojnë në konvikt një katër banjo për 100 studente. Po pse ti luan në dhoma me 5-6 veta luan, me mykë dhe me ujë. Jo më kam ditur, e kam ditur. Jan bërë më keq sot. Bërë di, ti menaxhove bile, jo ti si person. Kam 20 vjet që sa po politikisht, ti menaxhove shumicën atyre situatave. Dhe u kënaqje me gjëra të tjera. U kënaqje me gjëra të tjera dhe nuk bën asgjë. Ne bëjmë mandatin politik, merr mandatin profesional, s'është kontribut jetës tënde. Po ti nevoja po. Si flet ti pedagog? Po unë mendova që mund të kontriboj këtu ku jam. Në 20 ditë, në 20 ditë nuk e jap dot. Ai një ditë vetëm te studentët për ditë. Pas njëse ju garantoj Luan, un kam takuar shumë grupe studentësh, studentë të mi, studentë të cilët punojnë me librat e mi, më lejo. Çfarë thua kryeministës se cila situata me që ai nuk e dinte? Po, un kam qenë kur doli VKM, ja pse s'u ngritë kundër. Shumë të tjerë kanë qenë kritik për shkak vetë kryeministi ka qenë kritik me sa gjëra, kemi nuk e di, kryeministër që nuk e dinte që ja pas kanë futur vjedhur azia di VKM. Mos ta uli në nivelin, po mos ta uli në nivelin, nuk është ashtu. Nuk është ashtu. Por un ja, but, Luan, tani okay. Që të nuk mundet. Po s'ka me ty debati është i kot sepse thash me ty është debati i kot, nuk kemi bëj dot. Nuk kemi përgjegjësi politike, po nuk po flasim këtu as i Alketa si Luan. Jo, përgjegjësi politike po flasim. Përgjegjësi më të shpeshta për ministrin ishte nuk e di. Përgjegjësi politike kemi Alketa. Çështja e VKM-s është një çështje një fillazi teknike, ligjore me kërkesën e rektorëve, se të jemi të qartë të njerëzit. Po rektorët tani nuk e kemi bërë ne. E kanë bërë ata. Jo, deklaratën e Senatit universitetit. Është faktuar. Jo, më thanë nuk e kemi bërë ne. Ata që të rrisin të ardhurat duke marrë tarifë për studentën mbetës. Do të thonë rektorët nuk kanë faj fare sipas jush, fajin e kanë gjithë. Po jo, këta janë përgjegjësi kanë të gjithë Juli. Po jo, më jo të ndaje përgjegjësia. Nga kryeministri i pari deri tek unë në parlament, kush më tepër që jam më në periferi të vendimarrjes në qeveri sepse kam 15 vjet që nuk jam në qeveri, por kam qenë jam pjesë e një force politike që ka qenë në majorancë, në qeverisje dhe pra situata kërkon një reflektim serioz të gjithëve. Përgjegjësi kemi të gjithë, por padyshim përgjegjësinë më të madhe ka i Zoti shtëpisë, ka kryeministri i vendit, sepse ka 5 vjet që drejton qeverinë. Dhe nuk mund të justifikohet duke thënë nuk e dija dhe thotaj tani po mësoj të vërteta që nuk i dija në për takimet që bën në për
auditore universitetes. Po, po mirë ta kanë bërë, këta kanë bërë 101.000 ca takime me qytetarët në për tërë dynja, në për tërë Shqipërinë. Çfarë kanë mësuar atje? Në vitin, o Luan, në vitin 2012, ta janë akoma mbiremë, këta nuk e kuptojnë, nuk e kuptojnë çfarë ndodh. Duhet dallimi mes njerëzve që përpiqen të bëjnë gjërat mira, po jo gjithmonë ja dalin, dhe patjetër ne nuk jemi perfekt. As kryeministri s'është perfekt. Asnjë, mendojmë ne nuk është perfekte. Jemi përpjekur të bëjmë punë, nuk ja kemi dalë në shumë gjëra. Një nga gjërat që nuk ja kemi dalë është çështja e arsimit lartë, sepse është diçka më mirë arsimi, arsimi skandaloz është arsimi para universitar. Skëtër, po më lejo tani, nuk po shikoj do ta bëjmë edhe krahasimin, mund ta bëj në detaje, po nuk është kjo tema. Shkolla që probleme ka dalë aty me tekstet. Ne tonë më mirë, po do të bëjmë kushtet e shkollave. Të gjetur në një situatë ku i gjithë arsimi ishte nën putrën e politikës, që nga parashkollori ju garantoj këtë. Jo fëmijët, po edukatorët. Dhe deri në universitet ishte në putrën politike dhe një nga ata që ka vojtu kam qenë unë. Në vitin 2012 kam bërë një dorëheqje politike nga funksioni dekanit, sepse politika në nivele më të larta të shtetit asaj kohe ndërhyri në zgjedhjen e rektorit. Dhe unë mendoj që është do të ishte më mirë që të paktën të ishte pa ndikim politik, se sa të ishte në efekte politike me qëllime të mbrapshta. Mund të ishte e parakoshme dhe e pranoj që ishte e parakoshme si reformë. Marrin përgjegjësitë, do të marrin përgjegjësitë politike. Kryeministri do nxjerrë përgjegjësitë politike në gjitha nivelet, por nuk është kjo çështja. Çështja që u intereson studentëve është si ta zgjidhim. Dhe hajta zgjidhim. Do të ishte një dorëheqje të dikujt që është përgjegjës direkt, për shembull ministri Nikola? Përgjegjësitë merren, përgjegjësitë jepen në kohën e vet. Jepen në kohën e vet. Edhe ministri Nikola nuk është se është personi që nuk ka dëshiruar të gjërat të bëjnë më mirë. Ka punuar me përkushtim për të bërë gjërat më mirë. Nëse ka përgjegjësi politike, vjen momenti personalisht apo nga kryeministri dhe mbahen përgjegjësitë. Kjo është politika dhe ne kemi moralin dhe kurajën politike që të mbajmë përgjegjësitë për atë që na takon. Por ama kemi edhe vullnetin për të vazhduar rrugën dhe për të punuar, për të zgjidhur gjërat, jo për të adresuar gishtin vetëm, për të hedhur shashka dhe tymse, dakor, për të hedhur çizme dhe vez dhe për të pritur kur do të vëj pushteti i radhës. Nuk e merrni pushtetin nga studentët kur, se studentët e din. Studentët nuk kanë dalë atje për të pushtetin opozitës. Studentët kanë dalë për veten e tyre dhe e di që i vetmi aleat është Edi Rama dhe do ta zgjidhim me të, do t'ulet. Ju mos i ngatroni. Të rriqeni falangat e LRI-s, aq sa ke mundsi luan. Të rriqeni falangat e LRI-s dhe të forumeve të PD-s. Lërini studentët atje në LRI-n e tyre. Një sekond, Alket, nuk ka falanga LRI-a. Një minutë lutem. Falanga janë ata që janë si çeta. Një sekond. As çeta nuk ka. Një sekond. Ata janë studentë, ata janë studentë si të gjithë studentët. Dhe ti nuk i pretend, nuk i penalizon dot. Ja po ta them unë, ju keni patur student me 4 mastera vetëm që do rinte në senatin e fakultetit. Ju do lëriz, do ta jap me emër. Që pikë së parë 4 mastera ka bër vetëm do rinte në senat. Ata pikë së parë janë student. Të gjithë i keni. Një minutë. Ata janë të rinj të këtij vendi. Janë qytetarë të këtij vendi. Mos i shikoni si armiq. Një minutë ne edhe për ta. Mos i shikoni ata si armiq. Edhe ata kanë shpresë dhe Edi Rama. Një minutë të mbarojmë, mos i shikoni si armiq ata. Ata janë të rinj të këtij vendi, janë qytetarë të këtij vendi, janë studentë të këtij vendi, me të mira dhe të këqijat e tyre, siç ka edhe fëmijët e mi dhe fëmijët e tu. Dakord. Ashtu. Ata janë në të drejtën e tyre edhe si student, po ata nuk kanë asnjë të drejtë, dhe unë ja u kam thënë, që ata të shkojnë atje dhe të flasin në emër të partisë apo me flamur partie. Por pse është i LRI-s, ai është student pikë së pari. Dhe ne kemi thënë para interesit të tyre si student, të zgjedhin interesin e tyre. Ti lënë më njërë, Luan Bojke, i ke mediatike faktet që u është dhënë porosit të shkojnë dhe të sabotojnë, të shkojnë dhe t'i adresojnë këtu, të shkojnë dhe të bëjnë këtu. Si porosit që dojnë kryetari i freshit. Së është e vërtet. Por, nuk është këtë problemi, tjetër, ju keni problem në koncept. Edhe ti e the këtu, me ngelësat ne nuk merremi. Jo nuk merremi. Por nuk bëjmë ne kompromis për tarifën me ngelësat. Po nuk e bëjmë. Një minutë. E bëjmë vetëm një minutë me studentët, allegjin dhe studentët e para njëherë, me që ke qenë pedagog, do të kuptosh që pas 91, pas 90 cas kur është bërë reforma e parë, këtej nuk ka ngelësa në shkollat. Ata quhen provime të mbartura. Jo, studentë provime të mbartura, jo. Gjel në provim nuk është ngjels. Ore ka mbetur, nuk e ka marr, nuk quhet mbetës, nuk ka marr notën kaluse. Dhe atë provime mbart
Deri në vit 3, 4, nota kaluse, quhet mbetse. 1 minutë pra, por nuk quhet student mbetse, ata quhen student me provime të mbartura. Edhe ata do përfitojnë nga gjëra të tjera, jo nga tarifa, po nga cilësia. Sa po e the këtu, por nuk merren me mengesa. Ata janë qytetarë 1 minutë. Do ndryhet në buxhet, jemi në fund të minutazhit, do ndryhet në buxhet. Ata janë qytetarë të këtij vendi dhe kryeministri është përgjegjës dhe për ata. Ne si shtet, qeveria, kryeministri, shteti, është përgjegjës për çdo qytetar që është në burg si i dënuar, si kriminal, ka detyrimin t'i krijoj kushte, ka detyrimin ta trajtoj atë me dinjitetin që i takon njeriu, se pikë spari është njeri, dhe jo studentët që këta mi quajnë ngelsa. Pra, ballafaqoheni me ngelsat, pra, sa ata ngelsat dolën shumë të zotë, dhe me shumë më tepër kredite se sa kryeministri që është ngelës përpara tyre, se nuk dua të merrem me ministrat, se mesatarët e ministrave janë qeshara. Mos i hyj asaj doktoraturës tuaj pra, tani lepra, lere cilësisht. Ora jo nuk ka asnjë impakt. Bërt një pyetje. Pyetja është jo vetëm buxheti. Janë shumë pika për të diskutuar. Sepse ishte pika më e vështirë. Takoni kryeministrin Edi Rama, uluni, janë shumë gjëra për të zgjidhur. Janë jo 8, janë edhe 18 të tjera që do të marrin zgjidhje. Do të marrin zgjidhje. Hajde t'i bëjmë së bashku që të mos bëjmë prap gabime, që t'i bëjmë gjërat ashtu siç ju i doni dhe ashtu siç i shërbejnë të ardhmes. Buxheti nuk është çështja fare. Buxhetin e kemi rritur, do të arrisim vitin tjetër patjetër dhe edhe këtë vit buxheti që ne miratuam dhe do të rinë në fuqi dhe sot do ta realizojmë dekretin me votë, është i buxhet që ka rritur shumë investimin arsim, por nuk është ai problemi. Problemi është se ato para kush i menaxhon? Dhe ato para të tjera të shumë fishta që do të vënë, kush do t'i menaxhojë? Do t'i menaxhojnë njerëz që dinë se si bëhet arsimi apo bordet janë shkarkuar, do ketë janë shkarkuar të gjitha bordet. Kur janë shkarkuar? E ka deklaruar kryeministri janë shkarkuar. Po nuk është me deklaratë ajo. Dhe i ftoj studentët dialog me kryeministrin jo për të negociuar, për të gjetur zgjidhjet më të mira. Të shohim çfarë do të ndodhë. Faleminderit që ishit me mua. Faleminderit dhe ju që na ndoqët. Do të ritakohemi nesër në orën 18:00. Deri atëherë, miru takofshim.